Merr fund arratia e Ilir Selmanit të shpallur në kërkim që prej gushtit të vitit të kaluar si implikuar në vrasjen e ish policit Santiago Malko. Arrestimi i tij u bë rreth orës 14 të sentes në një apartament pranë zonës Xhamllikut, ku jetonte për disa javësh me qira së bashku me një person tjetër. Për vënien e tij në pranga u angazhuan forcat operacionale, si dhe punonjësit e komisariatit nr. 2. Gjatë arrestimit, policia sekuestroi 35-vjeçarit, një pistolet si dhe një sasi fishekësh. News 24 ka siguruar një video ekskluzive ku shfaqet momenti kur vihet në pranga Selmani mes disa pallatesh rrethuar nga punonjës policie civil dhe me uniform. Për Selmanin, gjykata ka dhënë masën e sigurisë Thares me burg pasi pas vrasjes së Santiago Malkos në gusht të 2019-s, ai shkapur nga kamerat e sigurisë duke zbritur nga një makinë dhe duke mbledhur nga toka bishtat e cigareve që kishte konsumuar më herët Blendi Teta, duke i hedhur në koshin e mbeturinave. Blendi Teta është kthyer në dëshmitarin kryesor pasi ka zbërthyer pjesë të rëndësishme të grupit që organizoi vrasjen e Santiago Malkos. Ilir Selmani është pjesë e klanit Duka, i cili drejtohet nga Leonard Duka, që dyshohet se fshihet pas vrasjes. Disa muaj më parë ai ishte subjekt i OFL-s, ku i kërkohej të justifikonte pasurinë pas dyshimeve se është formuar nga bota e krimit. Santiago Malko u ekzekutua me bërshëri plumbash mbrëmje në 27 gushtit të vitit të kaluar në zonën e Xhamllikut, teksa udhëtonte me automjetin e tij. Ai ishte i njohur për autoritetet si i dyshuar dhe i përfshirë në disa ngjarje të rënda kriminale. Emri i tij do të dilte në skenat e tort të 2018-s, ngjarje kjo kur i plagosur mbeti miku i tij Ervis Martinaj, por u lirua për mungesë provash. I vetmi që qëndron në qeli për këtë vrasje është Blendi Teta, dëshmia e të cilit ndihmoi hetuesit edhe më shumë për zbardhjen e vrasjes. Ndërkohë që në kërkim me vendim gjykate janë shpallur 8 persona: dy vëllezrit Leonard dhe Elis Duka, Gjoni Nica, Oltian Loka, Aleksandr Maxhaku, Edritan Agaj, të gjithë nga Tirana, si dhe Fatmir Hyseni nga Vlora, i njohur ndryshe me Nof Këndoqa.